E mira on. Kjo është nëna Gacelin Kopshtete, tronditur nga lajmi për vrasjen e të birit dhe plagosjen e djalit tjetër. Gjarje ku mbetën të vdekur dy persona, Gacelin Kopshti dhe Arjet Sejte. Pasi ka qëndruar rreth 30 minuta në lokal, Miklovan Parube është larguar duke mos shfaqur asnjë shenjë nervozizme, e as urrëtie për të kthyer vetëm 5 minuta më vonë, me një kalashnikov në dorë. Në momentin që i ka hyrë në lokal, mësohet të ketë thënë, do ju vras të gjithëve. Ka qenë ora rreth 22:40 minuta, kur Miklovan Parubi është ngjitur nga këto shkallë me një armë zjarri kalashnikov dhe brenda në lokal ka filluar të qelloj me breshi ndaj rreth 10 personave të cilët ndodheshin brenda. 4 prej cilëve kanë mbetur të plagosur dhe një person ka mbetur i vrarë brenda. Në momentet që janë dëgjuar krismat, nga pjesa e kuzhinës së lokalit ka dalë pronari i lokalit, Arjet Sejti, i cili i ka thënë Miklovan Parubit që e duke bërë. Në këto momente, nga fundi i shkallëve, Miklovan Parubi ka qelluar në drejtim të Arjet Sejti duke lënë të vdekur në balkon. 4 persona kanë mbetur plagosur. Alex Prende, 42 vjeç, Ndoc Markaj, 35 vjeç, Vincenz Kopshti, 22 vjeç, dhe Kida Smolla, 26 vjeç. Të 4 personat e plagosur u dërgua në spitalin e Shkodrës, ku po marrin ndihmën e duhur mjekësore. Paraqiten 4 persona të plagosur, për cilën u dha ndihmë e duhur. Gjendja aktualisht është e mirë, janë jashtë rrezikut për jetën, po mbahen në mbikëqyrje. Kryesisht janë në regionet e ekstremiteteve poshtme dhe të sipërme. Çdo gjë është mister që e ka çuar deri në kryerjen e kësaj vepre penale. Miklovan Parubi kishte rreth 7 vite që ishte kthyer nga Italia, ku mësohet se ka punuar berber. Ai ka hapur një lokal në breg të lumit Buna, të cilin gjithë zona frekuentonte, edhe persona të cilët mbetën viktima të tij. Ky është lokali pronë e Miklovan Parubit, autorit të masakrës së një natë më parë këtu në Dajç. Siç duket, dera është e hapur edhe mësohet se Miklovan Parubi mund ketë ardhur në lokal ku edhe ka marrë armën e zjarrit dhe ka shkuar deri tek lokali tjetër ku edhe ka kryer aktin e rënd duke plagosur 4 persona dhe vrarë 2 të tjerë. Me të kryer aktin, Miklovan Parubi është larguar nga vendi i ngjarjes. Mësohet se një person i quajtur Merçe Shpiate është vetë dorëzuar në polici, ku edhe mësohet se ka deklaruar se është personi që ka ndihmuar autorin të largohet, pasi ishin shok. Motivet e ngjarjes nuk dihen, pasi vetë autori ka qenë në të njëjtin lokal. Nga sa mësohet, ata ishin shok me njëri tjetrin, dhe se Miklovan Parube, përveç se njihej si person që kishte probleme drogën dhe alkoolin, nuk njihej si person konfliktuos në zonë. Miklovan Parube është arrestuar pas 14 orësh nga ngjarja në afërsitë banesës së tij, në një zonë të pyllëzuar. Në momentin e arrestimit, ai nuk ka shfaqur rezistencë. Me 10-a 52-shin. U kap autori, u kap.